dhe të vazhdoj prosperitetin e saj ekonomik. A mund të jetë pra edhe kupola e Celik një model pra për vendet e tjera që synojnë edhe autonominë ushtarake? Po kuptohet, tani Shqipëria nuk ka asnjë sistem mbrojtës. Gjatë kohës së komunizmit të paktën kam pas disa sisteme mbrojtëse nga Kina. Sidomos po ashtu edhe Maqedonia, ku jam edhe unë, nuk kemi asnjë sistem mbrojtës dhe jemi në një kohë kur rrezikohet një luftë botërore, kuptohet që jemi në rrezik permanent. Shqipëria po ashtu bën pjesë edhe indirekt në luftën e lindjes së mesme me mbajtjen e terroristëve në Durrës të Iranit, me furnizimin me naftë të Izraelit dhe me mbështetjen diplomatike të Izraelit, dhe tani kuptohet që e gjikon sulmin e Iranit dhe mban anën e Izraelit, pra do të ishte në interes të Shqipërisë që sa më shpejt të ketë mbrojtje ajrore, për shkak se është e mundur në një sulm nga Irani, për shkak se Shqipëria përzihet në atë luftë në anën e Izraelit. E qartë, mirë zoti Daudi, ndjekim tjetër në dhe më pas rikthehemi. Grupi armatosur Hezbollah ka emëruar Naim Qasem si udhëheqësin e tij të ri sipas një deklarate zyrtare të publikuar të martën. Qasem, i cili më parë mbante postin e nënkretarit të grupit, do të zvendësojë Hasan Nasrallah, ish liderin e Hezbollahut, i cili u vra në një sulm izraelit në Beirut në fund të shtatorit. Vdekja e Nasrallahut shënon një moment të rëndësishëm për grupin, pasi ai kishte udhëhequr Hezbollahun për disa dekada, duke transformuar atë në një forcë të fuqishme politike dhe ushtarake në Liban. Pas këtij sulmi dhe disa operacioneve të tjera që synonin zyrtarët e lartë të Hezbollahut, tensionet në rajon janë rritur ndjeshëm, duke nxitur shqetësime për përshkallëzimin e konfliktit mes Hezbollahut dhe Izraelit. Naim Qasem pritet të sjellë një qasje të re në udhëheqje, teksa grupi përballet me sfida të mëdha, si në arenën e brendshme politike të Libanit, ashtu edhe në rrafshin e gjerë të konfliktit rajonal. Mirë, zoti Daudi, çfarë ndryshime strategjike pritet të sjellë edhe emërimi i Naim Qasem në drejtimin e Hezbollahut? Po unë aty do t'ja urojsha detyrën e re, e merr në një kohë kritike për popullin e Libanit. Ai, si duket nga veshja, është hoxh, pra është shkolluar në Iran, i takon drejtimit Shia, po nuk është si Nesrullahu, i cili ishte me turban të zi, që është simbolike familjes së profetit Muhammed. Pra, kuptohet që nuk e ka peshën e njëjtë si Nasrullahu, i cili gati 30 vite ishte duke udhëhequr Hezbollahun dhe duke e sjellur në fitore, sidomos në vitin 2006 kundër Izraelit. Por besojmë që do të vazhdoj rrugën e Nasrullahit, kuptohet me mbështetjen e Iranit. Të gjithë armatimin, shkollimin, mbështetjen financiare, Hezbollahu e merr nga Irani, dhe kjo mbështetje kuptohet që do të vazhdoj sidomos tani kur Izraeli e sulmon Iranin dhe Irani tani e kërcënon Izraelin që do të kundërpërgjigjet, dhe unë shpresoj që do të kundërpërgjigjet, që ta disiplinoj Izraelin që ta ndalë gjenocidin ndaj libanezëve dhe ndaj palestinezëve, prandaj uroj sukses dhe fitore liderit të ri të Hezbollahut. E qartë, zoti Daudi, ndërkaq si mund të ndikojë dhe ndërrimi i lidershipit pranë marrëdhëniet e Hezbollahut me Iranin edhe Sirin? Po tani me Sirin marrëdhëniet janë të mira, sidomos gjatë luftës qytetare, ta quajmë, apo intervenimit të perëndimit që nëpërmjet terroristëve që ta ndryshojnë qeverinë e Sirisë, apo që ta shkatrojnë Sirinë, që të përforcohet Izraeli në lindjen e mesme, Hezbollahu i doli në ndihmë Bashar al-Assadit, presidentit të Sirisë dhe regjimit të tij, dhe kuptohet që ja ka borxh Siria tani që kur Hezbollahu gjendet në luftë, që tu del në mbështetje dhe bashkëpunimi do të vazhdoj. Tani libanezët kemi gati 1 milion refugjat për shkak se ikin nga bombardimet e aeroplanëve dhe raketave të Izraelit, dhe shumë prej libanezëve tani shkojnë si refugjat në Siri. Pra ai bashkëpunim do të vazhdoj dhe ne shpresojmë që ata do të përforcojnë, sidomos me mbështetje të Iranit, Sirisë dhe me grupe tjera të rezistencës, që të bëjnë një sulm të përgjithshëm kundër Izraelit dhe të dalin fitimtar nga kjo luftë, dhe unë shpresoj shumë që ata do të dalin fitimtar. E qartë, mirë zoti Daudi, për ta mbyllur sepse jemi në fund, a pritet që kjo strukturë e re pra të çojë në riorganizimin e fuqisë ushtarake të Hezbollahut? Tani Hezbollahu është i fuqishëm, edhe pse ne ndigjojmë shumë nga propaganda izraelite,
se thuin i kanë shkatruar raketat e tyre dhe udhëheqësinë e tyre, por Hezbollahu është ideologji, nuk varet nga personat. Ata gjenden të okupuar dhe janë nën sulm dhe kuptohet që kush e di sa të vrasin izraelitët leadershipin, do të dalin fëmijët e tyre, miqtë e tyre dhe ideologjia do të vazhdojnë. Nuk mund të Izraeli me një popullat 60 milion banor që i ka, që ta nënshtroj botën islame, botën muslimane, pra çështje kohe kur do të dorëzohet Izraeli